Albin, nuk ka kush që na nalë, mos ta nin krejt mërgata, me 28 ka me kon atje. A ka me ardhë me tren, a ka me ardhë me autobus, a ka me ardhë me aeroplan, ama gjithë qysh kanë me ardhë krejt mërgata, se nuk e besohet atyne të opozitës, atyne hajnav, që nuk i vjedhin votat. Biletat i kem gati, o me tren, o me aeroplan, o me bus, ose me kerr, gjithë qysh kena me ardhë e pa ardhë nuk keme lanë. Veç ta din opozita që hajna e në kanë, hajna kanë me met, edhe nuk ka kush që jav hek. Qërë. Mos më thoni tani, jo po pse erdhën, jo po kena me ardhë, për inatit opozitës kena me ardhë krejt. Nuk ka kush që na nalë. Krejt mërgata, që ata që votojnë opozitën, ata s'vinë. Ma veç këta të Albinit kanë me ardhë. Ata tjerët jo.